Partia Socialiste në raundin e parë për zgjedhjen e presidentit dhe ekziston mundësia që ky raund i parë të jetë pa emra nga Partia Socialiste. Atëherë siç jeni ndjeni raundi i parë për zgjedhjen e presidentit të Republikës do zhvillohet në datën 16 maj. Dhe unë besoj që koha është e mjaftueshme deri në 16 maj me premisën e mirë të nisur dje në konferencën e kryetarëve për një dialog të hapur, transparent, konstruktiv me të tre grupe parlamentare të opozitës për t'i dhënë Shqipërisë një president të gjithë shqiptarëve. Faleminderit. Ne gatshëm të miratoni një president nga Partia Demokratike nëse do të kemi kandidatun tim. Mendoj që një president nga opozita, sikurse ishte Ilir Meta, ishte zgjedhja më e gabuar. Sikurse ne kemi thënë që ne nuk duam një president nga Partia Socialiste. Mendoj që presidenti, një president i mirë duhet të jetë një president që të pranohet nga të gjithë shqiptarët, sepse kështu e ka përcaktuar Kushtetuta. Presidenti përfaqëson unitetin e popullit. Dhe besoj që i keni ndjekur dhe sondazhet që janë zhvilluar, një president që ishte udhëheqës një prej partive të opozitës, ishte presidenti më i keq 30 vite.